Na nuk mujna me prit shumë defanziv të Rashica, se nuk e ka atë nivel të lojtarit. Po, këto ja kërkon trajneri, po ja kërkon edhe defanziv mu të regu, kur ai nuk është natural në atë pozit. Jo, Rashica me lypë të Rashica defanzivën, atërë për që ata nuk po mujna me po dhe shumë aktual në cëllën, sa i të argjurë shumë fejt. Si pas qeqës, i kemi dy probleme. Rashica që s'po mërët me gjetë venin, ose treneri. Mu ma shumë përmdo këtë të eqit e treneri. Edhe nashtë edhe aj që ja ka vazhdu kontratën trenerit. Unë për veti, vazhdimisht e kam të ndoshta e nabot të përt, po kritika nuk është ofendim, edhe gazetarët jena si komunitet, edhe jena një farë njëre, edhe ne jemi qeverim veti që ndikojmë shumë në promovimin e futbolit edhe në përmirësimin, si vari që nuk e perfekcionizon referimin, po e ndimon edhe ma shumë, edhe ne gazetarët nuk e perfekcionizojmë trajnerin, asë nuk përdojmë ju të regu si me lujt, po ju ndimojmë të pakten në shumë aspekte. Unë edhe njërë e them që këj trajner definitivisht nuk e di qa do me bunë bas Spanjës. Unë menoj që këj ndoshta është paketu edhe në basë Spanjës, nëse nuk kemi ndo një rezultat, këtë duhet mu përshëndet, sepse koha po ecë, edhe shofim, unë e kuptoj që federata nuk po donë që me i donë, mi pagu këto, se edhe shkarkimi paguhet, e dim shumë mirë, po federata e kuptoj që s'po donë me pagu këtë duke qëndru në shpe, duke nejtë këtë, po po dënë të pak të në qatë rogë mujore që aje, po dënë me konë paralelisht trajner i komptarës, po nëse me duhet me me kushtu të artë... Këndërshtek të komptarja është ma e vleshme se sa dam shpërblimi që du të një pagush alandesit... Po pikrish po themu, nëse ne duhet me kushtu të arkën e federatës, nëse po duhet me kushtu të arkën atyre, ne jemi duke bërë shumë pjetë mdoja... Qeqa një pyqë, më falë, drejnë se këta ta shë analizova dhe mbrojtjen e Spanjës në kontekstin e gjatsis. Që nga njerë dhe pomë edhe momenti fundit me ndeshen me Greqinë, lujtë e rol gjatsia e Muricit.